Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale I drejtohet gjithë qytetarëve dhe bizneseve të jenë të kujdesshëm dhe rigoroz në zbatimin e protokolleve të sigurisë. Kjo është e vetmja mënyrë që të kufizojmë përhapjen e infeksionit. Sjellja individuale është përcaktuese në këtë betejë me COVID-19. Është shumë e rëndësishme që jo vetëm personat e konfirmuar pozitiv, por edhe ata që janë të dyshuar e që janë në pritje të përgjigjes së testit, të qëndrojnë të izoluar në shtëpi, pasi janë burim për përhapjen e infeksionit. Ju informojmë për situatën epidemiologjike në vend. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 280 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 66 raste pozitive. Kryesisht kontakte të rasteve të konfirmuar më herët pozitiv, si dhe raste të reja në proces hetimi. Shpëndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijo: 32 raste në Tiranë, 12 në Kruj, 7 në Vlorë, 6 në Durrës, nga 3 raste në Shkodër dhe Fierë, nga 1 rast përkatësisht në Tropoj, Lezhë, Elbasan. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 9 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve që nga fillimi I pandemisë në 1086. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë një pacient 67 vjeçar nga Shkodra, I konfirmuar pozitiv me COVID-19, I cili vuante nga insuficienca kardiake dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Pas disa ditëve në terapi intensive, I intubuar, 67 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë, pavarësisht përpjekjeve të mëdha të stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë I shpreh ngushëllimet familjes së të ndjerit. Aktualisht, në shërbimin infektiv po marrin shërbim 55 pacientë. 8 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 663 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Nisur nga fakti se ditët e fundit po vihet rreshtimi rasteve me aktivitet biznesi, ndërmarrje me shumë punëtor, institucione publike dhe private, I bëjmë apel të gjithëve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndalur përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancën 1.5 metër nga njëri tjetri, të ruajmë higjienën personale, të lajmë duart vazhdimisht, bizneset dhe institucionet të respektojnë protokollet e përcaktuara. Maskat janë një domosdoshmëri për t'i mbajtur kudo, ku ambienti është I mbyllur, në spitale, qendra shëndetësore, dyqane, supermarkete, parukeri, taksi, ambiente pune. Qytetarët duhet të shmangin grumbullimet masive, pasi janë burim infeksioni, të evitojnë ceremonitë mortore dhe vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Kujtojmë edhe një herë se çdo rast I identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve.